تطي إمام نبوي رحمه الله تعالى نرفان أبو صفوان عبد الله ابن بصري الأسلمي رضي الله عنه إتريثات سبعين أميري صلى الله عليه وسلم قخان نرزت متمير ين أتا كان أمر تجات ذا ويبرت ميرا تسبتون ترمذيو إتريثات حديثي وشت حسن por si pas analizës së transmitimeve të lloj-llojshme që i ka kjo hadith, të cilat i transmiton imam Tirmidhiu, imam Begaviu, Ebu Nuaimi, edhe Hakimi, del se hadithi është i sakt dhe i vërtet. Dhe në këtë form, kjo hadith bëhet edhe një porosi e rëndësishme në jetën e besimtarit, i cili i tregon muslimanit njeriu më të mirë. Dhe prej synimeve të mësimeve të Kur'anit dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është na del në shesh njeriu më i mirë. Cilësitë e njeriu më të mirë. Kriteret e përzgjedhjes së njeriu më të mirë. Pra, feja islame ofron shembullin e mirë të cilin duhet të ndjekë secili njeri në jetën e vet. Për të pas jetë lumtur në dynja dhe për të pas shpëtimin në ahiret. Dhe këtu është dallimi mes pedagogjisë islame dhe pedagogjive tjera. Pedagogjia islame ofron shembullin e mirë, të cilin duhet ta ndjekin të tjerët dhe inkurajon të tjerët ta ndjekin këtë shembull. Në këtë rast ky hadith është vërtetimi këtij rregulli. Kush është njeriu më i mirë? Ai që ka shumë parë, ai që ka post, ai që ka pushtet, ai që ka shumë lidhje, ai që është më i famshmi, ai që është më i bukuri, apo kush? Shpesh njerëzit mendojnë se më të mirët janë këta që kanë diçka prej kësaj që përmenda. A realiteti është se më i miri është ai që jeton gjatë dhe vazhdimisht bën vepra të mira. Pse ndërlidhen këto dy gjëra? Se njeriu mund të bën vepra të mirë një herë apo dy, por nëse nuk është i mirë në brendësinë e tij, den shesh e keqja, hidhrimi. Për shembull, ajo që sot mësohet në marketing, që njeriu të jep sjellje korrekte ndaj klientit. Mirë, por kjo nuk ka të bën me besimin dhe ai është i mirë me klientin për shkak të interesit material që ka nga ai. Mi bëku kthehet në shtëpi i lodhur nga klientët, ma nuk e ka të njëjtën sjellje në shtëpi me gruan dhe fëmijët e vet. Dhe aty ndryshon. Faktisht krijon një falloj dyftyrësie në komunikim me njerëzit. Një ku interesi është synim edhe aty ka sjellje korrekte, bile edhe të mirë, edhe e dyta ku nuk ka interes, atë dërshesh sjellje e keqe. Islami, feja islame, Kurani dhe Suneti, na mësojnë që gjatë tërë jetës të ndërtojmë veten duke bërë vepra të mira. Dhe kështu muslimanët e parë kanë qenë. Dhe kështu muslimanët e parë kanë jetu. Dhe thotë, që nga fillimi jetës e tyre, deri në fund, kanë vepru vepra të mira. Dhe shumicës e tyre, Allahu Dhul Gjelal, u a ka mundësuar që edhe përfundimin e jetës e tyre, ta kenë me vepra të mira. Për shembull, pirasëve nga shembujt e jetës së mirë, e kemi edhe biografinë e këti sahabiju që në e transmiton këtë hadith, Ebu Safanit, që është interesant një biografi e këti, Abdullah ibn Busr, është ensari, e ka kunjin Ebu Ma'mer, Ebu Busr, dhe ka qenë sahabe i pejgamberit alayhissalam dhe ka 50 hadithe të transmetuara nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka fal namaz dy kiblet, edhe kiblen e parë drejt Kutsit, Jerusalemit, edhe kiblen e dytë drejt Mekës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka vënduar dorën në kokë dhe ka bërë dua për të. Dhe kjo dua i ka dhënë atij bereqet në jetë. Ka qenë ashabi pejgamberit alayhissalam. Ai, baba i tij, nona e tij, vëllau i tij Atija dhe motra e tij Samma. Do të thotë gjithë familja kanë qenë ashab të pejgamberit alayhissalam. Do të kanë pa pejgamberin alayhissalam
dhe i kam besuar ati dhe kam vdek në këtë gjendje. Një ditë për ditëve, familja e ti e bën një ushqim. Qarë ushqimi, kanë marë mil, edhe krep, edhe ujë, dhe thotë qullë kanë bo. Që kjo ka qenë ushqimi veçantë, edhe ka shku Abdullah ibn Busri me thirë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në gosti. Edhe ka ndalë për shtëpis, për dhomës së vetë pejgamberit sa më ardhë të këta me hongër një drejkë. Qfar drejke, dhe do të eshtru me deri një gjë, me loj loj mishesh, me loj loj ushqimesh, jo, qullë, mil, krip, uj, ma shumë se qullë nuk bonë të jo. Edhe kur afrohet e shpia, Abdullah ibn Busri pak nxiton edhe i lejmon se veç i mi afrua dhe dalin baba i ti e presin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në shtëpinë e tij. Edhe pastaj kur hyn pejgamberi sa më dështrohet sofra, thot khudhu bismillah min hawaleha, filloni ushqimin me bismillah dhe hani nga skajet e pjatës e enës, wadharu dharbataha dhe lene mesin, në mos hapin midis të pjatës, po ha prej skajeve, dal nga dal nëse mrin deri në mes mrin. Fe inna al-barakata e fiha, sepse bereqeti është në mesin e ushqimit. Hangri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe familja bashkë me të, edhe mbet një pjesë prej ushqimit. Domthon bereqeti i pranisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, saqë më një ushqim të thjeshtë, sikur se është çulla në këtë rast, mjaftoi edhe doli edhe teproi nga ky ushqim. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e përfundoi ushqimin tha Allahumma ighfir lahum warhamhum, o Allah wa fal tymve edhe mëshiroj, wa barik alehim, jepu bereqet në ushqim, në pasurinë e tyre, wa wasi alehim fi erzaqim, dhe zgjeroj atyve rizkon. Po Allah falva, mëshiroj, jepi bereqet edhe zgjeroj rizkon. Nërma ishte për nga meri sallallahu alaihi wasallam, me këtë dua, i ka dhonë të në të mire së e familje, bereqetin e madhë. Plus asaj për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ka bo dua për këtë Abdullah ibn Musa që të imir gjatë. Dhe thotë, Hasan ibn Ayyubi al-Hadramiu thot i pash më tregoi Abdullah ibn Busri një pikë zezë në krye në ball. Thot edhe unë kur e pash atë ja vendova gishtin të pikë zezë, tha kështu e vendoi gishtin e tij pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në këtë vend dhe tha le të blugan qarnan, tha do të arrish të jetosh një shekull. Do të arrish të jetosh një shekull. Thot Ebu Abdullah i ki transmituesi i këtij rasti thot dhe jetoi domethën Abdullah ibn Busri 100 vjet, saqë do thot ka qenë njëri pastaj që i fort, i madh dhe i shëndetshëm, saqë as dhimit as verës se ka mbluar kokën e tij e as gjoksin e tij për shkak të shëndetit që ka pas ky njeri. Ka jetuar pastaj në kohën e fundit në Sham, në Hims konkretisht, tani këto qytete veç kemi fillu t'i kuptojmë për shkak se në lajme në përsëritën pak ma shpesh se për para. Inshallah Allahu Dhul-Jalal i undihman musliman dhe atje për t'i kalu këtë sprova dhe vështirësi që kanë dhe duke kompenzuar Allahu atje atë gjendje me një gjendje më të mirë dhe atë pushtet me një pushtet më të mirë inshallah tëre dhe gëzohen me fitoren e muslimanve, musliman kudo që janë ata. Dhe ka qenë emir i Himsit derisa Allahu Dhul-Jalal ja përfundon emrin me vepër të mirë. E kjo ishte qëllimi i tregimit të biografisë së këtij ashabit. Dhe thotë, këtu ka shumë rastësi lidhshmëri për caktime që i ka lidhë Allahu Dhul-Jalal gjërat. Hadithi, njeriu më i mirë është ai që i ka emër të gjatë dhe vepra të mira, paske ai tu vetë gjatë ai, transmetuesi i këtij hadithit, paske ai tu vetë gjatë, një shekull, më 100 vjet. E para, e dyta, që kë njeri që ka transmitu këtë hadith, Allahu Dhul-Jalal e ka sjell si shembull konkret. Se kur njeri u vazhdimisht bën vepra të mira, Allahu ja sjell atij edhe me përfundu jetën me vepra të mira, që e përmenda pak më herët në fillim. Pse njeri u vazhdimisht kur e ndërton vetën me vepra të mira, nuk ka mundësi që në fund me shku me vepra të këqija. Nuk ka mundësi. Për post ati që është dhe thot dyftirsh kështu i profesionalizum që nuk mund të hetohet mrena e fshef mëkatin edhe kufrin edhe shirkun, a ja shtregot si muslim, ati në fund i del shesh e keqe, ama muslimoni i sinqert, i devotshëm që vazhdimisht mundohet të ndërton jetën e vetë me veprat mira, a i
si e fillon, e vazhdon edhe e përfundon. Abdullah ibn Busiri, ashabi, si vdes, shikoni, tregojnë nga biografia e tij, thot shkoi të merr abdest. Shkoi të merr abdest, ul për me marr abdest edhe çat gjendje edhe shpirtin Allahut u xhera. Domthonë vepër të mirë. Edhe normalisht kurse e dimë atë gjithë, për shenjave të vdekjes së mirë është kur njeriu vdes në një vepër të mirë. Dhe alhamdulillah ka raste shumë që Allahu u xhera ja mundson njeriu të me vdekë në sejdë. Ja mundson duke marr abdest. Ja mundson duke thonë fjalën la ilaha illallah. Një shembull tjetër, Omar ibn Abdul Aziz, rahimahullahu ta'ala, njëri prej halifeve të drejtë të muslimanëve, i dalluar në devotshmërinë e tij dhe në drejtsinë e tij dhe në qeverisjen e mirë të shtetit në kohën e tij. Çka ndodh në shtratin e vdekjes? Vin edhe njerëzit e vizitojnë. Edhe ai thot ngritëmni. Edhe thot vaj për mu. Thot a ka ardhur sabahi? Vaj për mu, thot që me vepat e mia ku kam me shku. Desa fillon me thon la ilaha illallah, edhe në qatë gjendje e jam me shpirtin Allahu Xhallahu. Domthon e përfundon me dëshmi të njerëzve që janë të pranishëm se ky njeri e përfundon jetën me fjalën la ilaha illallah. A pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon kush thot la ilaha illallah hyn xhennet. E normalisht jeta e tij e begatshme vepra të mira jam mundsoj dhe jam ndihmoj ati që në fund me shku me fjallën la ilaha illallah. E njëjtë ndodh me shumë njerëz të devotshëm. Për dy vesh rasti Muadh ibn Jebelit radiallahu anhu, i cili gjithashtu në shtatin e vdekjes i thot shokve a ardh sabahu, a ardh sabahu. Dhe i sa thënë po ardh sabahu. Thot e lusë Allahun të rrun nga sabahaj që bëhet sebep me hinë gjehenem. Në më nga ditët që unë bëpun të shia e punë të këshia e bëhet sebep me hinë gjehenem. Por zakonisht thot unë edhe s'kam pas dëshirë me jetu gjatë për me mbjell pëmë edhe për me hapë puse. Por thot një dëshirë e kam pas njëtë që të falem natën kur të është, dhe më thonë, me vështirësitë e veta. Ta gjëroj ditën me nxehtësinë e vetë dhe të shtyhem me shokë para hoxhallarëve dhe ulemave për të marrë diturinë fetare. Tre dëshirat e Muadh ibn Jebelit. Namazi i natës, agjerimi i ditës dhe dëshira e madhe për të ndejtë para hoxhallarëve në gjunjë, duke u shti njëri me tjetin për me qenë saf të parë për me mësu fejnë Allahu Zul Gjelal. Edhe normalisht, para mundon që farë gjendje, vjen momenti i dhonjë sa amanetit të Muadh ibn Jebelit. Kështu ka shumë të regjime të muslimanve të devoshëm që ka jetu me iman dhe veprat mira, Allahu Dhul Gjelal va ka mundësu atyve që shkojnë të Allahu Subhanahu wa Ta'ala me veprat mira. Pra, jeta e gjatë ndërtohet me veprat mira dhe përfundon me veprat mira. Andaj, është befasi e kandshme dhe mirë kur ta shohësh një njerëz i cili ka mbush 80 vite edhe akoma është i rregullt në namaz. Akoma është i rregullt në vepra të mira. Akoma mundohet të përhap hajrin dhe të mirën në mesin e rrethit ku ai gjendet edhe ku qarkullon edhe rrotullohet. Për këtë shkak vlera e mirë është porosi kuranore. Që njeriu vazhdimisht të insiston në veten e tij që kur mos bën gabim dhe vazhdimisht bën mirë. Thotë Allahu dhe wa ahsinu bani mirë. Wa ahsinu bani mirë. Letë jetë kjo ndryshim i iniciativave dhe dëshirave dhe vullnetëve që i kinë zemrën tonë, ku të kesh momente që donë me bo keqë, jo, nale. Vazhdimisht edukoje vetën me bo mirë. Wa ahsinu. Pse se inna Allah ju hibbul muhsinin, se Allahu i donë ata që bëjnë mirë. Allahu i don ata që bëjnë mirë. Gjithashtu, Allahu subhanahu wa ta'ala të regon se prej qëllimit të krijimit të gjithësisë, me jetë edhe me vdekje, është gara e njerëzve me zvete në bërjen e veprave të mira, bile në bërjen e veprave mas mira. Si kur që dhëtë në surën mulk, te barek e ledhi i bihedi il mulk, wa hu ala kulli shein qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. I bekuar qoftë Allahu
në dorën e cilit është mbretëria dhe është i gjithmonëshëm, i cili krijoi vdekjen dhe jetën që t'ju sprovon juve kush për juve ma mirë do të vepron. Pra gara mes njerëzve kush kanë bërë ma mirë, jo vetëm mirë. Dhe për këtë shkak, dietarët musliman më herët kanë thënë çka? Veprat e njeriut duhet të qarkullojnë mes të mirës dhe ma të mirës, jo mes të mirës edhe të keqes. Ajo që zakonisht shumica njerëzve sot e bëjnë. Thotë vallahi unë pata mundësi me bo keq edhe mirë e bona mirë. Kjo është kategoria e thjeshtë e njerëzve, shumica, ama nëse do të më qenë i dalluar edhe i ngritur edhe i lartë, ti duhesh të jesh prej atyre që thënë pata mundësi me bo mirë edhe ma mirë e unë e bona ma të mirë. Që fatkesisht sot shumë pak kemi kësi raste. E për njëri që donë tjetë fetar një vërtet, e i devotshëm i sinqer, e njëri i lidhën me gjami, e i lidhën me dituri, du tjetë kalon nga kategoria e masës e gjërë, ku zgjedhin mes të keqës edhe të mirës, në kategorin e masës e veçantë, ku zgjedhin mes të mirës edhe ma të mirës. E kjo normalisht kërkon qka stërvitje, kërkon edukim, kërkon insistim, ngullë qështë i vendosur, mos kesh hapësirë për hamendje apo ngacmimet e shejtanit dhe vezësit e tija, dhe në këtë formë ti bësh për atyre që jeton gjatë dhe bën vepra të mira me lejen e ndihmën e Allahut Xhelal. Allahu Xhelal i garanton atij që bën vepra të mira se ka për ta shpërblyer në dynjë edhe në ahiret. Pra nuk i hub mundi atij që bën të mira, se kanë herë njeriu mërzitet. Bën vepra të mira e s'ja din askush. Bën vepra të mira e s'ja përmend askush. Bën vepra të mira e s'ja kthen të mirën me të mirë askush. Ai mërzitet. Andaj Allahu Xhelal garanton dhe thot: Innal ladhina amanu wa amilu s-salihat inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Ai që beson Allahun dhe bën vepra të mira, le ta din se na nuk ja humbim shpërblimin e atij që bën vepra të mira. Nuk hum. Ti ndoshta s'ta diti sot dikush, e harroi dikush, ama ka me t'u përmend dynjë e mos flasim për ahiret. Mirë, po normalisht qëllimi jot nuk duhet me qenë me t'u përmend vepra jote. E as me u mburti me te, ose me hi për mi krije dikuj që ke i boni të mirë, jo. Ti nuk duhet me pas atë qëllim, ama ti jesh i bindur se Allahu Xhelal ka me tash përbly atë vepër të mirë që ke bën dunjo edhe në ahiret. Po marr parasysh a e din dikush apo nuk e din. Allahu Xhelal është ai që e din edhe ai që paguon për të. Ba vepra e mirë është vepra që e bën njeriu me qëllim për të fituar kënaqësinë Allahu subhanahu wa taala. Duke ndjek rrugën e Islamit, Kur'anit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këtë njeriu Allahu nuk ja hub mundin, ja ruan veprën dhe ua jep shpërblimin e plot ditën e llogarive kur dalin para Allahu subhanahu wa taala. Pra njeriu zakonisht duhet të mbjellë në veten e tij këto ndjenja, këto emocione, këto dëshira që ai të bën mirë vazhdimisht. Se kanë herë edhe kur s'ki mundësi pas e me bo mirë, Allahu ta shkon veprën e mirë. Pse se vazhdimisht i eduku edhe të kanë ardhë ide edhe mendime me bo mirë. Besimtari është ai që e din mirë vlerën e kohës dhe mundohet që këtë kohë që ka në disponim si kapital kryesor ta shfryzon vazhdimisht në vepra të mira, mos i ik rinia pa bo vepra të mëdha të rëndësishme të mira, e që kur të plagët pastaj ti bën ato punë e mira të pjekuna me peshë dhe ndikim të madh në jetën e tij dhe ditën kur dal para Allahut subhanahu wa taala. Pra veç jetë e gjatë, jetë e gjatë. Nuk është vlerë në vetë vetit nëse nuk mbushet me vepra të mira. Se ka njerëz shumë që jetojnë gjatë. Mirë, po nëse ka jetuar në kufër, mosbesim, apo në zullum, aty i është bërë dënim, i është bërë ndëshkim jetë e gjatë që në dunjë, para se më fillu mund të shku në herët. Ama jetë e gjatë edhe veprat e mira të mbushura, e mbushur me vepra të mira, padyshim se kjo është kapitali më i madh që mund ta ketë njeriu në jetën e tij, dhe kjo duhet të jetë brenga e tij vazhdimisht që tërë jetën e tij me shku me vepra të mira dhe normalisht me përfundoj jetën me ato vepra. Pra, këto janë disa përmirësime dhe porosive
që i kanë përmend ulemat, mes tjerave do më thonë se kushtet e veprës së mirë janë sinqeriteti, që ta duash, ta kesh për qëllim me këtë vepër, fitosh vetëm kënaqësinë Allahut. E dyta, tjetë në përputhje me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse këta dy kushtet janë bazë e çdo vepre të mirë, nëse nuk i ka një vepër, nuk pranohet Allahu subhanahu wa taala. Besimtari që është edhe qëllimi i kapitullit, me veprat e mira i afrohet Allahu subhanahu wa taala dhe bëhet më i mirë edhe më i devotshëm, edhe normalisht e fiton rahmetin dhe përkrahjen e Allahu subhanahu wa taala. Kështu kjo porosi ti hadithit dhe ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duhet të jetë moto e vazhdueshme në jetën tonë. Gara mes neve në vepra të mira, vrapim i joni pas veprave të mira dhe mbushja e ymrit me vepra të mira për të fituar rahmetin e Allahut në dynjë edhe në ahiret.